Gati 24 orë pas finalizimit të operacionit të SPAK që çoi në arrestimin e gjyqtares Enkelejda Hoxha dhe të 9 personave të tjerë të dyshuar për korrupsion, ka reaguar dhe presidenti Ilir Meta. Ai kërkoi që çdo gjyqtar i korruptuar të arrestohet dhe i kujtoi prokurorisë së posaçme padinë e tij ndaj Ardian Dvoranit, edhe pse nuk e përmendi me emër. Shqipëria nuk ka nevojë për drejtësi me regji, ndërkohë që në SPAK janë prekosh edhe kallëzimet me prova dhe me fakte. Edhe për gjyqtarë të tjerë të nivelit më të lartë. Meta kishte edhe një mesazh për majorancën, e cila jo pak herë ka sulmuar sjelljen politike të kreut të shtetit. Kush ka shqetësim nga angazhimi që t'i kujtoj qytetarëve shqiptar se fuqia e tyre e vërtet është vota e tyre, se digniteti, se ardhmja e tyre është vota e tyre, askush nuk mund të ankohet në demokraci dhe nga qeveria, në rast se nuk merr pjesë në zgjedhje dhe në rast se nuk e shpreh vullnetin e tij në mënyrë të lirë dhe demokratike, larg çdo presioni dhe çdo forme intimidimi. Në fund i pyetur për rastet e korrupsionit në shëndetësi, kreu i shtetit kërkoi që të gjithë ata që abuzojnë në këtë kohë të vështira, infermier, mjek apo dhe zyrtar përmes tendereve sekret, duhet të përgjigjen përpara drejtësisë.